Katër javë pas Pashkës, të krishterët ortodoks kremtojnë të dielën në Samaritanës, për shkak të dialogut në shpalljes së besimit të Jezu Krishtit, një grua nga Samaria. Gjatë këtij bashkëbisedimi ndodhin tre gjëra të rëndësishme. Së pari, Jezu ka përcënë urrëtitjen shekullore midis judejve dhe samaritanëve. Për judejt, kontakti me samaritanët konsiderohej ndotje dhe mëkat. Së dyti, Krishti diskuton me një grua, gjë që në atë kohë konsiderohej veprim i pamoralshëm. Në këtë mënyrë, ai thyen tabut, zakonet dhe normat që ishin vendosur në jetën e përditshme dhe jep vlerë figurës së gruas që deri në atë kohë nuk kishte asnjë vlerë. Së treti, Krishti bisedon me një grua të pamoralshme duke i dhënë asaj mundësinë e pendimit dhe të shpëtimit, duke na treguar në këtë mënyrë se çdo njeri, sado mëkatar, nëse pendohet sinqerisht, mund të shpëtojë. Përballë këtyre karakteristikave negative, duke qenë samaritane, grua e pamoralshme, vjen fuqia dhe hiri transformues i Perëndisë, duke ofruar zgjidhje konkrete, shpëtuese dhe revolucionare. Dita e sotme u jep të krishterëve ortodoks mesazhin e rëndësishëm se burri dhe gruaja janë të barabartë dhe bara së nderuar përpara Perëndisë dhe ku imoraliteti dhe moraliteti nuk themelohen në disa rreshta ligji, por në rrëfimin, besimin dhe komunikimin me Perëndin. Në këtë mënyrë, gruaja gjen shpëtimin dhe ja predikon këtë edhe të tjerëve. Kjo grua është shumë fotinia, e cila në kishën ortodokse, kujtimi i saj, kremtohet më 26 shkurt dhe sot të dielën e 4-të pas Pashkës.